E, nuk e kam WhatsAppin këtu, jo, se e kam telefonin karikim. E kam telefonin karikim, atë tjetrën. Botox po, qa s'bora, i kam bo të amra njerëz, kam bo videon. Do bëj video me gjithë shërbimet që kam bërë unë sot. Kam pagujt një hale lek, po s'ka gjë. Ja vlen o njerëz, ja vlen. Shikoni sa e bukur jam bo. Jam bo njeri për zotin, jam bo njeri. Unë vetëm atje bo njeri. Alo. Vetëm atje bo njeri, unë si është e mundur. Thank you. Okay. Faleminderit. Wow. Wow. A, që kënaqa për zotin. Kjo është darka ime. Avokado, ves, domate, qep, edhe mora dhe flisë, më ka marrë malli. Mos hapa mu, a, do hajë që keme ta. Amore, buongiorno, amore. Giorno nuovo, vita nuova, amore. Giorno nuovo, vita nuova. Tesoro. Mirëmëngjesi, mirë mroma. Se të kam rrush. Ah, ha, ha, ha. Allah, Allah. Do haj që i busës kam hongër gjithë ditën, më falni, a? Më falni, po do haj që s'kam hongër gjithë ditën. O, që kënaqja. Unë që haj sallat. Vdes për avokado, prandaj avokado, vezë, ju e dini. Maroj. U qetësova po shpirt, u qetësova. Mrëm jam kënaq për zotin. Sa të bëj që më latë pa shoqëri, ju ma mbyllët, më latë si mu. Me zi jam zgju mjaft. Duhet liroja shtëpinë në orën 11. Kisha takim ke klinika në orën 11. Me zi më ka dalë gjume. Ku tjetër u zu që në orën 9, jo banë, se si zgjodh, zoti e din. Zoti e din. Qa me rakli budalle, më dha njoni 100 euro dje. U kënaqa, kur pash lekët unë miku truni. Ta shakalla. Se dje s'kisha hy fare live dje. Fare s'kisha hy, 100 euro më dha i shkreti. Imagjino ta kisha qisa do më kishe dhonë. Sa lek do më kishe dhonë ai çuni dje. Duhet me kap kur janë tapta. Imagjino ishe me një gocë tjetër me italiane. E mi të lek mu kërcente me mua, po jo Emiliano, tregoje. Si se more 500 që dja unë ati. Më shpëtoj mirë qeni. Shpëtoj se vardja. Ja, ky do famë ky. E forta ishte, e di, e di ku ishte e forta? Ku Ah. ku tha i çun tjetër hajën do vish lart tha? Do vish live? Jo do vish lart tha i çunin tjetër. Do vish lart kush? Kush më tha? Ai me mjekë. Apo ka harruar të me mjekë, që tha, a do vish lart të Suada që të pa më gjuna i çuni me letër, kot. E ai po ngacmon të e budalle. A po më ngacmonte? Po, se më tha mua. Tha, mua që shë njërë të më gjithë me letra i qeli. Po, ai po ngacmon të e budalle. Qa po, kush ishe, se pash? Ai me mjekër, ai zëshkani, ma më dhe çuni gjatë që kishim vashën e Florinit. Se ma i men, unë dosha me rrafet e kush më gjunë të letra që A di, a di të fortën, i kam dhënë numrin tate, unë po ti s'digja. Ua? Do numrin e po, do numrin e Suadës, thash, okay, tash po ta japi thash unë. Ua? Për zotin, për zotin, do të ka shkruajt në WhatsApp ty, pa shikoj WhatsAppin, shikoj WhatsAppin. Po di, sepse unë nuk e shoh mesazhet nga numrat që nuk njoh. Nuk e hap fare, se më çajnë buzën. Do ta shoh pastaj. Shife i shikoj WhatsAppin, shife, do të ketë shkruajt ai. Po. Po si po e marr vesh? Ai na kishte ndjek deri te shtëpia dje. Dje po da? Po. Me ekspresën e zezë, që kishte ekspresën e zezë që erdhi mbrapa, man. Shpesa. Ua. Po pse s'më theti mure qenë? Po ku e di unë që ishte ai budallai? Ua? Po. Më pas ka i fati, pse s'theti? Po unë futa tha katër shokë të mi tha që unë ndoqën deri në shtëpi, tha unë isha mbrapa. Ma ata katër çuna që ishin mas nesh mbrapa që janë deri në shtëpia. Ua? Aman me ato katër çuna që erdhën. U maj men jo, u maj men polica, se si kapa ato polica dja, sot mirë ishin. Rama ik, e pesta virale ka shkuar e video. Nuk e pash, jo, kam 4 orë që s'përdor telefonin, se isha të bëj gjelponat. O, ka shkuar 200 ca mijë, 300 mijë po shkon. A i të shkallët, a? Po, e di ti. Për herë ke shkallët unë, Bëj bën virale ke shkallët. E mirë që thash bëj videon. E unë s'do ta baja, po ti the baja videon, baja videon. Po ti filmo duke bë twerk, ata se bash unë që po filmoje. Po thash më shikoj e debile. Wow, o pas ishe live ti. Ja, ja. Ai lesh. Ja. O sa u knasha, o ho. Sa Hajde. Hajde vez, hajde. Ajo që ka që ka mozzarella. U tha se ishte vez kjo ore. Ma e ke dalë shumë bukur sot, për zotin, shumë bukur. Normale. Bravo. Do vi prapë Shqipëri, do vi edhe javën tjetër, se kam bileta, nëse e preva gabimisht edhe për javën tjetër, unë nuk do vija këtë javën. Mm -hmm. E do vi prapë. Këtë herë do iki, do vi prapë. Se që date e kam? Nejse, flasim, privat. Nuk më men, do vi prapë. Tri okay. javë. Edhe do kap një klient, një çun. Po, po, do iki të punoj këtë javë. Punoj në Itali. Aha. Javën tjetër gati jam. Okej. Okay. Ik vetë, pra se unë prish punë. Se kush po merr telefonin. Ah. Jam live o njerëz, mos më bini se jam live. Ma, një gjë këtu një gjë. Herës tjetër ik vetë ke megje, se unë prish punë. A? I herës tjetër ik vetë ke megje, se unë të prish punë, them. Nuk vetëm, jo, jo, vetëm si jo, kam frikë vetëm. Jo, kam frikë, po, kur jam vetëm kam turpën. Herës tjetër do kemi kemi të kënaq më shumë. E di pse? A? Do ikim me event tjetër, do ta them unë. Do shkrihesh. Ku do shkojmë? Nuk është ajo te vila aty përballë ai lokali? Ma mend te vila përballë? E di te vila. Po kemi qenë dhe bashkë te vila. Po, përballë kam qenë, a? E, përballë aty. Ma mend që ishte ai çuni, po ti ishe tap mram vaj lesh ku ma mend gjatë ti kisha rrugë disje. E tha, ai çuni tha, unë jam menaxher aty, tha, hajdeni këtu tha do kënaqeni më shumë, tha. Po ditë e enjte bëhesh aty. Ah. Po. Po di. Arrime të 4 ditë neve dhe kënaqemi, ke parasysh? Se do të kënaq, më mirë me kënaq. Po si qysh më dha leka i çuni, u kënaq. Oj. Ai të lak. Bie lek, do dali shishja ime, bie lek. Se kam pagu që trup. Se kjo e me vrap, se jemi në tallava këtu, tha. E mirë, ka. Ai do të bëjmë shi për vetë, për ne, po het. Gjithë ato çona, ato çona na respektuan, për zot, gjithë bodyguardët. Dhe pa ja goca që i the ta goca bodyguardës ti për tur. Jo, jo. Ja, u kënaqem. Ja, se isha me ty, pra, na, që isha vetëm, do kisha kap në njonin. Po isha me ty. Qa do boja Ai unë? shkreti, unë tha, unë tha baja katër petat shuk, tha i shkreti, i gjua Suadës, tha po të kthem të kokën mbrapa, tha pa, tha nuk po shikon, tha po unë lëviza, tha se ka qenë, si duket ka qenë me të dashurën e vet, pse iku e dashura e tij, të kupton? Po të ngacmon të dy ai. Qa thua? Unë më një trune, thash se më letra. Jo, jo. Jo. Jemi kënaq për Zotin, jemi kënaq. Shumë, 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 shumë. Do të bëm tapu se për ndryshe rri rri dru. Se dru. Po unë tash, U, se do rri tabela. Piruni jote. Që më bërë? Ka gjë, nuk ka gjë. Hajde lash. Bëni sa më shumë like o njerëz. Të tiki. Po bëj që unë pa e bukë. E po doni nga Piruni ba. Jo, s'kam marrë gjithë ditën, mos më jap asgjë. E, mirë, baf mirë. Ti në çfarë ore ke avionin? As nuk e di. Do nisem me e orë, i orë gjys. Ok, në rregull. Sa më zbukurua. Shumë, shumë. Qa s'bona sot, qa s'bona. E, mi e kanë qylit. Qa s'kam bo. Ke punu për këtë ditë? Kam punu për të ditë për zotin. Ah. Kam punu. E, mirë, po ha. Ai taksi që mora unë, tha, ju pash mram, tha, ishte ba të dy tap. Unë ash, unë thash, nuk isha ba tap, thash, ba goca, thash, unë, të dy ishe ba tap. tha. Jo, unë. Pa, ose mu s'më zej, po ty të zej shpejt. Pi unë se për ndryshe nuk knaqem unë po s'piva. Nuk Ah. knaqem. A, për zotin, pa. Nuk knaqem për ndryshe. Shumë bukur të atë, pa nuk maj sytë. Ty të binë shpejt. Po, nuk ka pronjë kjo grua sot. Ah, jo. Po, ma rregulloi çik se ishe çik portokalli. Aha. Me rregulloi. E, mirë, po ha. Po do hedh videot ma vonë. Kam bërë E, ato pash. video të bukura për zotin, gjithë ato I gjëra. pash ja dy video. Oh, zot. Do të egla që na keni bërë dje lere, tha, të egla, mos e kisha, mos e kisha mbyll, Sa goca. mos e kisha mbyll dje on live-in kësaj. Kjo do me, kishte ma gjithë live, live, do qanë, do qanë, Unë të tërnatën e di me kem, me Lenakun. Ah. Lenakut, re. Ah, I, Lezar, ti s'mdon. Aha. Ti e kështu. A më tha, hi fli gjumë. Ja, për zotin. U fiksova me Lenakun, bro. Mirë që i ku egla. E mbylla. Se më shkujta i fli gjumë se ke pi shumë. E, mi të ka thanë. Unë qa si shkrujta, qa si fole me voice, se nuk shkruja dot. O një jam, u jo lej. Jemi kënaq. Jo, unë rash gjumë, rash gjumë, ram, nga ora 6. Direkt, direkt, qyra. Po pse do me esha me ty, unë, oh, njerë, do egla të dua, Sa kam shadja u bona meme, për zotin. O, egla Meme u të bona, dua. meme. Po era çmene. E kam të rej zvarr, mram zvarr. Nuk dal, nuk dal nga makina, nuk dal. Po kur fillova jashtë Allah ekber. Se qa thoja? E pe videon e pe? E, nuk e di më kapi fiksimi, nuk e di që ndodhi. Unë i maj men gjitha, pak a shumë. I maj men të gjitha. E di jo privat, e di, po s'ka gjë, as edhe unë kam blitzuar, s'ka gjë. Po ato çunat ke makina si lek, se më dhanë ato qend. E Do pe me Bulqimi- do me ai fut makinën Bulqimi- të more. E pe Bulqimin nxori 100 euro ty ai, jemi 5 vetë, do vishë thua tha. Nuk dha as lek, po ti ishe ashtu me ipte ai mu që të Po merr. pse ja more lekët me makinë ishe budallaqe. Po unë isha të zbrit tim çaj bëthën, ku të shkosh? Po do të merresh me E, makinë ty Merida. ato, më. Do të merresh me makinë ty ato, e kupton? Me boj kemi bo, me toner edhe një boj, një bori çik ma i çik ma kështu, ma gri. Me boj, është me boj, jo dekolorant. Sot. Edhe se mirë i ke pa hajnë. Mirë, mirë. Ecma, ishe basi qenë bashkie, si kone. Sa jam kënaq për zotin. E, mirë. Harroj që jam gati 40 vjeçë. Harroj, jam bë për të marrë tu prap. Ku je 40 vjeçë ti mama? 36. A, Mosha ikën, pa. kurva krifët. Mosha ikën kurva krifët. E ika zemra. Ikë sa ma ikë. Më shkruaj po çdo gjë, okay? Ishe ato që përmenin bythqimin këtu. A? Të Greqisë. Me hiq, jo i tha Meglës. Okej. Se du me e pa E ika boja. unë, më shkruaj në Okej, privat, mirë për çdo gjë, mirë? Unë do haj bukë për vete, do rri këtu të haj bukë. Bëth mirë, ika. Okej, paqëm. Paqe. A, e pash uzer mesazhin të atë pash, po më plasi bytha mu për komentet. Kalamaj, pse s'mund bëhet tap një person një natë? Një natë? Unë kur shkoj në disko pi, unë nuk shkoj shpesh në diskotek. Nuk është se kam pi mall, nuk kam pi mall, nuk jam qi mbyth. Kam pi qik vodka dhe boll. S'kam vrarë rob. Të tallë të çunin bythqimi dje sot. Normale. O Egla, togli questi qua per favore. Chi nomina quello là. Normale që tallë byth me fëmijët unë, po kur t'ja qi kurvën unë ta shofi e. Që të buke zhime që pajtohem me Eglo po shante. E, normal, të bë moderator shoqërinë time, të ja marrë ngojë. Të ja marrë ngojë. Gojorse. Burri të ja marrë ngojë, robëve. E kanë burrë. Maskarar, për të qirët. Do nga shoqja ime, nga shoku im, që do me? Ato janë të mitë. Emiliano, kemi pas që kemi pas, vari lesht. Ai më shajt, unë e shajta. Që do bëjmë? Do vritemi, do marrim hasmëri, do marrim unë të uritë rjetën. Unë me Emiliano kam jetu 40 ditë në It's My Home. Qa do bëjmë? Do vritemi? Qa do bëjmë? Kemi kalu edhe mirë. Zihemi ka pjesë shoqërisë është dhe kjo. Qa do bëjmë? Hiqe se të qante kot. Lotët nuk dalin kot o zemra, thuja ti bythqimit. Lotët nuk dalin kot. Atë shpesoj Egla, atë besoni, jo nuk ka problem. Unë e di veç çka ka zemra ime për mrena. Hello, pse doli ti re bythqim? فاختلف الأحزاب من بينهم فويل A, sa më kënaqi kjo sallata, më ka kënaq. A, sa bukur po ndihem, si s'po gjej dashnor, aq e bukur që jam. Jo se s'po gjej, po nuk jam kërkim, nuk merrem me njeri. Nuk merrem me njeri. Merrem me njeri. Është momenti me bo lek njerëz, me kap çuna me lek. Ky është momenti im. Gjithsesi do filloj munxharën. Do filloj munxharën. Edhe doktoresha po bënte munxharo, parukierja, të gjithë të bë munxharo. Do... Që ato nuk janë shnoshte, imagjino. Du me hum vetëm i qik 2-3 kg sa me hum barkun, imagjino. Të gjithë po bëjnë munxharo, do ta filloj edhe unë. Qa po bën gozë vetëm ti si ke bo, thot. Gjithë po humin kile, nga 10 kile, 15 kile. Do ta filloj edhe unë për kokën time. Të gjithë. Të gjithë bëjnë munxharo, do ta filloj edhe unë, për zotin. Unë isha Wegovy. Nuk e di, unë gjithë munxharo po më gjej këtu. Me reklama po, vasha vasha zemra. Mase, mirë është me nejtë sa po në Shqipëri me punu me reklama, me gjëra. Tu do isha mirë, unë zemra, unë u rregullom, tu bom, tu marr rroba falas, marr gjëra. Unë jam budalla që unë Shqipëri tani rri kot për kalamajve. Ma mirë jam në Shqipëri se sa në Itali, për zotin. Ma mirë jam në Shqipëri. Tu del, bo nej shoqe, nej shok, nej një. Në Itali jam depresion. Pse Ida tha jo? Pse? Pse tha jo doktoresha jote? Gjithë po e bëjnë, gjithë po e bëjnë, e gjithë ka rezultate. Gjithë ka rezultate. Rrit qeliza malinje, o bo bo. Shia rop, mos ma thuj kështu aman. Aman me gru se gja jemi smur. Aman me gru. Gjithë pa e bojnë. Ka dalë kanceroza, po po, aman e go. Qa frika cake jam unë. Po e bëjnë gjithë me gocë. Vetëm unë s'po e bëj për zotin. Turp. Të tërë e bëjnë, unë punoj në farmaci, të tërë e bëjnë. Po me gjithë, po në Shqipëri erë gjithë. Edhe ato që janë doktor e bëjnë. Ju edhe unë më do të Do informon, do shoh video gjëra. Do, do shoh video me efekt anësore. Do informon. Ku të bëjnë gjithë vetëm unë dhe më gjithë vdekja vetëm unë. Vetëm unë dhe më gjithë belaja. Do flasim me doktorin tim në Itali, që kam në Itali. Do pyes ata. Kam bë botox, po kam bë gjithë ato gjëra të bukura. Do bëj një video ku flas për të gjëra. Që kam bë, po më bëni shumë pyetje. Kam bo tërheqjen e syve, jam bo si kineze njerëz, sa e bukur jam bo, zot. Du me ardhë Shqipëri dhe të bëj një kurs për make-up. Du të mësoj me u ly syt, sidomos e bazën, unë di ta bëj bazën. Bazën di ta bëj, shumë mirë bilës. Po nuk di me ly syt. O hut, gara ti je? Faleminderit o zemra, faleminderit. Bazën i vetëm syt nuk di t'i ly, vetëm syt. Du me mësu me ly syt. Faleminderit o zemra, si je, a je mirë? Lëviz me gara, lëviz në herë dhe ti hajde Shqipëri, takohemi, mlidhemi. Ngele aty me gru, lëviz mi qik, lëviz. Po lëviz me gru, ngele në shpi më dhe ti. Pastaj ju hypën depresioni, lëvizni më i qik. Po marr letrat. Mm. Ha me gru, ngele po aty. Unë s'rri dot shpi, unë lëviz. Punoj sa punoj në Itali, pastaj do të lëviz. S'rri dot. Kam nevojë të shëtis, të haj mirë. Po, kam bo tërheqjen e syve, po. Kam bo gjithë ato gjëra të bukura. Do jo tregoj pastaj. Duhet, duhet me u dobësu për zotin. Duhet me u dobësu. Patjetër. Patjetër për zotin. Kam xhelozi, kur vi Shqipëri kam xhelozi, duhet dobësohem. Komentet s'po lexoj dot gjithë, jeni shumë njerëz, jeni shumë, jeni shumë. Janë shumë komente, nuk po lexoj dot gjithë. Ça më ka pësyu? Ronela dhe Meri. A? Qa kokrash janë? Si e kanë emrin, sepse mm, kam pa dhe goca më foli për ca kokra, mase janë të njëjtat. Që të mbyll oreksin gjoja. E, berberin, po, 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 ma tha ajo goca mua, ajo parukierja dje. Berberine, po, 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 ma tha, ma tha. Po qa bëjnë ato leshtë e sumët, bëjnë. E di berberin. E qa bojnë të berberine? Është super berberin, qa thua? E qa bën berberina? Qa thua? Talleni?